Dhe këtu dua të nëvizoj shumë fort një fakt që në vetvete është shumë sfidus. Është shumë sfidus për ligjin, është shumë sfidus për shtetin, është shumë sfidus për policinë e shtetit. Kush janë këta pronar lokalesh në zonën bregdetare që në mënyrë të hapur shkelin ligjin, te i kalojnë kufirin e orës policore, krijojnë hapësirë abuzivizmi të atillë që degeneron deri në krisma dhe në plagosje në mes të një dynjaje të tërë që është mbledhur aty në lokal. Kush janë këta? Jo, u them unë kush janë këta. Këta janë tutorët e policisë shtetit në ato territore. Këta janë korruptusit e policisë shtetit. Këta janë abuzuesit më të mëdhenj me uniformën e policisë shtetit, që tërheqin për hunde policë, shefa komisariatesh, duke i kthyer në roje të aktivitetit tyre të paligjshëm. Rasti i Sarandës ishte një rast alarmant. Dhe e kam darë këtë gjë me ministrin e Brendshëm edhe me drejtorin e përgjithshëm të policisë, që ai rast duhet të çonte në ndëshkimin penal të të gjithë zinxhirit të komandës në Sarandë. Jo në hetime administrative, në masa ordinera, po në përjashtimin imediat dhe ndëshkimin penal të personave përgjegjësë. Kush e mban përgjegjësinë për nxjerrjen e armëve dhe për sakatimin e njerëzve në lokal në një natës, përveç se ata të cilët kanë lejuar që ai aktivitet zhvillohet në shkelje totale të ligjit dhe jo në ndonjë lugin të humbur, por në mes qytetit.